Armando Cungu duket se është kandidati kryesor për të marrë drejtimin e Erzenit në Abisne Superiore për sezonin e ardhshëm. Për momentin, tekniku shkodran është pa një skuadër, por ndoshta sezonin e ardhshëm mund ta shohim në krye të Shijakasve. Drejtuesit Shijakas kanë në tavolinën e punës disa kandidat për trajner, por Armando Cungu duket se ka avancuar në bisedime më shumë se të tjerët. Stoli Erzenit është vakant që nga fundi i kampionatit dhe prandaj drejtuesit sezonin e ri kërkojnë që të vendosin në krye të makinës trajnerin shkodran. Tashmë, ditën e nesërme pritet të nisë puna për sezonin e ri në Shijak dhe duket se shumë shpejt do të ndodhin edhe ndryshimet e para. Teksa nuk është çudi që Cungu të jetë trajneri i Erzenit. Ish tekniku i Vllaznis, Kukësit, Laçit dhe Kombëtarës U19, ka lënë shije pozitive të drejtuesit e Shijakasve me punën e bërë ndër vite, të cilët e kanë në konsideratën kryesore të tyre për sezonin e ri futbollistik. Tashmë pritet një përgjigje nga ana e trajnerit shkodran, i cili aktualisht është i paangazhuar me ndonjë skuadër. Nëse ai do të thoshte po, patjetër që do të niste një epokë tjetër në drejtimin e ekipit Shijakas. Në vitet e mëparshme në drejtimin e Vllaznis, Kukës, si Laçit dhe Kombëtarës U19, Armando Cungu është vlerësuar gjithnjë për profesionalizmin e treguar dhe për kushtimin e shfaqur në drejtimin e skuadrave të ndryshme. Megjithatë, tashmë pritet me interes të shihet se çfarë do të ndodhë, teksa gjithçka pritet të zbulohet në 2-3 ditët e ardhshme, nëse Cungu do të pranojë të drejtojë skuadrën e Erzenit për sezonin e ardhshëm apo jo.